Jo, kjo është hera parë. Më keni detyruar ju dhe ju jam mirë njës për këtë gjë. Më keni detyruar, tani këtë fjallën detyrim pak. Përmes në kuptimin, jo të... Si a dole? Pata ca dilema, sepse nuk është thjesht vetëm me shkruar një letër vetës, me gjitha te, më në fund arrita ta përmbledh paka shumë dhe uroj që kam qenë një sukses shumë. Kur shkruan një shkrimtar, ajo letër tashmë bëhet pjesë e krijimtarisë ti. Sigurisht. Sigurisht në një nga libra do ta bashkangjesësh që çfarë i shkrova vetës në këtë datë. Me shumë kënaqësi dhe kurreshtje duam të dëgjojmë se çfarë i ke thënë vetës sot. Letër vetës. I nderuar Zoti Bedri, mendoj se sfidat e robërisë dhe të okupimit klasik, si dhe ato të luftës, i ke përballuar dhe të i kaluar si që ka hije një njeriu të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm ndaj familjes, shoqërisë, kombit dhe atë dheut. Por në kohën e çlirimit dhe të lirisë kam vënë re se ju kam bërkthyer një lloj dëshpërimi që prek kufirin e dorëzimit. Me 27 gusht të vitit 2025, në profilin tuaj të Facebookut, ke shkruar një poezi me një varg të vetëm të thyrë. Më falë Kosovë, që nuk di si të mbroj nga liria. Si që kam kuptuar unë, jeni shumë, jashtëzakonisht shumë i dëshpëruar me veten që në kohë lirie, Kosovës nuk mund t'i vini në ndihmë si që e keni ndihmuar në etapat e mëparshme. Nuk dua të të pyes se cilat janë arsyet e këtij dëshpërimi, sepse edhe nëse jo të gjitha, shumicën prej tyre mund t'i marrë me mend. Por më lejo të t'jap një këshill dhe një urim, pa të cilët nuk mund ta përfundoj këtë letër. Ruaju të mos rezultojnë me pesimizëm të panjohura dhe të papriturat e lirisë, të cilat gjatë kohës së robërisë as që ke mundur t'i paramendosh. Për mua, do të mbetesh i vlerësuar nëse edhe në këtë kohë do t'ja dalësh të ruash të panjollosur kostumin moral e profesional që ja ke veshur vetës deri tani. Kështu mendoj se ju do t'jeni në shërbim të mbrojtjes jo të Kosovës, por të lirisë së saj, kundrejt babëzisë së kosovarëve që në një formë apo në një tjetër dhe varësisht nga pozicionet që janë barrikaduar, përpiqen me mishë me shpirt, jo ta pasurojnë këtë liri, por vetëm e vetëm që të zhvatin për interesat ngushta sa më shumë prej saj. Uroj të mbetesh i ktill. Me respekt, alter egoja jote. Okej. Do me thonë, disa fjali shumë të fuqishme i the në letër, ndër tjera i the vetës. Në kohën e çlirimit dhe të lirisë kam vënë re se ju kam bërthyer një lloj dëshpërimi që prek kufirin e dorëzimit. Dhe përmende një poezi ku ke shkruar më fal Kosovë që nuk di si të mbroj nga liria. Si mbrohet vendi nga liria? Tani kjo pjesa e jo në kombit për fat tonin të ranë, dhe më thënë, pas qërimit të shtetit shqiptar dhe pas shpalljes së pavarësisë në 1912, si që dim të gjithë, kjo pjesë mbeti ju vazhdu robëria dhe për 100 vjet tjera. Dhe jemi popull që lirin e kemi aspiru, e kemi dashur,